mbrëma, mi mbrëma gjithve. Ja, ku takohemi sërish, këtë të prante, me primin e radhës i cili do tjetë jo më pak se dark, nëse mund ta quajmë. Një prime i cili do cjellë shumë emocione, gjëra që do trajtohen dhe naturisht krye fjala e kësa jave. Raporti me Santianës dhe Bucit, si do të shkoj, qa do të thënë, da, do të kemi reagim nga jashtë të gjitha këto sonte. Sa po mendojmë që e nesër mja dini është më e qetë, brënda sa i shtëpije, ndodhë gjithë qka madje dhe pa parashikuar nga ne dhe jashtë parashikimeve edhe të publikut. Por, nuk do tjetë vetëm kjo histori e shumë përfolur, sonte që do tjetë pjesë e këti prajmi, do tjenë edhe disa debate. Që ka ndodhë brënda sa i shtëpije, një dark flak e të nominuarve, mbrëm ku ka qënë e gjithë shtëpija në nominim, gjithashtu edhe hyrje të reja. Pa humbur kohë, i themi mirëmbrëma dy opinionistëve tanë, mirëmbrëma Anita, mirëmbrëma Bledi. Na verbuat me. Mirë se keni ardhur, po se jemi edhe jemi kombinuar sonte. E dashja, dashja. Dashja, pa dashje. Kjo është shenjë mirë. Kjo është shenjë mirë mbasi që sonte do të jetë një prime ashtu sikur se tha Dini, madje jo i kuq flak sonte, po kështu pink, neon.